në Durrës, doli njëri një që, domethënë, ata që ishin qerosa i bëte me flok, dhe u ka vajtur në Durrës, kjo është histori reale, sigurisht. Unë ça mosh, ça viti? Domethënë i bjena 26 vjeç, 27 vjeç. Ne vinim në Durrës. Në Durrës po ishte radh e papar qerosa gjithë Shqipëria, edhe febra. Atë përkohësuar që se kishte vizin më radhën, edhe u tashim me dilemën e stra thaj, shiko, ai artisti tha ty paradh. Ti paradh, edhe ky ishte privilegju fshë paradh. Që ishte radha ti ishte shumë e hormë me ditë. Edhe ça ç'a bën. Mi po thoshe do marrësh e çik barut me vete. Barut po ishte një lloj nuk e bën vërtet ai ishte çike botit. Është shumë e sigurt. Edhe un plaku ishte oficer dhe i thash do barut, ç'e do barutit plaku, kjo do dezësh ti thamë. Ma kështë e kërkuar këj, doktori bashkëtrus. Barot për e shilesi që është aje, e shoj barot dhe kishte me brisk. Ta bëndë e kokë me jot, ta të shpon dhe kokë me brisk, e luethe me këtë barutin, se që kështë e përësie për të beshe koka zjarë, të përësie se të dihte koka. Ka pele koku në shpit, koka shterë e zezë. Shterë, prit, dhe nuk të talash koka dhe, një avë. Dhe të shi, një avë koka shterë e zezë ku firë, po të flitë, zë e që ka pese, peshe, ajo, jasteku lëfë, jasteku shteri zi ka baruti, po të vje shkrepë se bupja për të koka. Dhe të ashtë, vetëm a, u atho shumë ka dalë floku. Basë një jave, ato kështë gjelu njodha të nëzesat të barutit, si pika, u thashtë, ja ka fillon të mbi floku. Kokër floku se mbi jo. Pa, i pas ka bu më kishë. Si gjerish, po. Por ajt pas ka bo më keqë më duket mu. Keqë më, si shë vetë mërë mërë. E njetë jetë durës, e pjotë durës. O, zotë i mërë. Pasaj filloj të thëshë, shiko, do dhe me që vini dhe bini nëjnë tullë me vete. Tullë, tullë më tullë. Unë që e 5 tulla. A i me ato tulla që për qerosë, bëri 2 shtesa, 2 loma. E tullat e qerosave. Mos i gëzofsh. Mos i gëzofsh.